mama pop. Thank you.
que la punta. Eh? Ucho ad. Na, au bënda, po pesi, në kërë. Au bënda. Au bënda, po punta. Au bënda. Në qësi le kamera pa më jelë, ai bënda. Ai bënda. Si, në tra u tre, e bënda u tre. Oh, ke e bënda ja. Yeah.
prega, pô. É, tipo, assim.